Etjen, ça po bën? Ma? Po rik po ikim te rosat. Po ikim te rosat? Po. A e di ti ça ka ndodhur në Evropë, ma? Ça ka ndodhur, ma thuaj? Ka ndodhur si ikim te rosat. Jo, ka ndodhur që Banka Europiane, ajo qendrorja, ka thënë që duhet mani lek kesh në shtëpi. Po. Si po? Po. E di ti pse e ka thënë këtë gjë? E ka thënë se në rast rreziku, bi interneti, plas lufta, ka ndonjë përmbytje. Ça do bësh po iku interneti pastaj? Blen dot me kartë? Thuj babit, maj ca lek kesh në shtëpi, edhe nonës. Mirë, se pastaj nuk blen dot gjëra të mira. Vetëm me lek në dorë i blen. Kur të shkosh te teta pastaj, nuk i punon ajo pajisje që bën pip pip. Ah, si do të i blejmë ato gjërat e mira? Po. Me lek pra? Nuk i blen dot me kartë krediti. Që thonë këto deri në 2030 do të futemi vetëm me karta.